Shqiptarët po përdorin gjithnjë më shumë teknologjinë dhe blerjet përmes internetit, sipas anketës së fundit të publikuar nga INSTAT për gjatë vitit 2023 nga grup mosha 16 deri në 74 vjeç, rezulton se përdorin internetin rreth 83.1% e popullsisë. Gjatë kësaj periudhe është rritur edhe përqindja e familjeve që kanë akses në internet. Por për çfarë përdorin kryesisht internetin dhe teknologjinë? Nga të dhënat e anketës, aktivitetet kryesore dhe që kanë shënuar rritjen më të madhe lidhen edhe me përdorimin e shërbimeve të i-qeverisjes përmes platformës e-Albania. Dominojnë kryesisht shërbimet për të dhënat shëndetësore apo dokumentacione të tjera si deklarata tatimore, dokumente zyrtare apo dhe regjistrimi në shkolla e universitete. Përdorim të gjerë ka dhe internet banking si dhe për të komunikuar me njëri tjetrin përmes mesazheve të shkruara, kryesisht përmes WhatsApp apo platformave të tjera. Ndjeshëm është rritur dhe përdorimi i blerjeve online për mallra shërbime të ndryshme. Rezulton se blerjet përmes internetit janë kryer nga 38.5% e popullsisë gjatë kësaj periudhe. Peshën më të madhe të blerjeve online e zënë rrobat, këpucët dhe aksesorët me 88.8% të blerjeve, ndjekur nga shërbimet e dërgimit në shtëpi nga restorantet si dhe shërbimet catering.